Presidenti amerikan Barack Obama pas ditën e të premtes mbajti një fjalim në lidhje me ndryshimet në programin e përgjimit të Agjencisë Kombëtare të Sigurisë, me qëllim që të rifitoj besimin e publikut lidhur me inteligjencën kombëtare. Gjatë fjalimit të tij, Obama ilustroi se si do të ndryshojë aktiviteti i agjencisë NSA dhe të agjencive të tjera, duke u shprehur se dështimi i inteligjencës mund të kishte sjellë një 11 shtator të dytë. Obama theksoi se aktiviteti i inteligjencës i Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të jetë më transparent dhe do të përdoret për mbledhjen e të dhënave, për luftën kundër terrorizmit, mbrojtjen e trupave ushtarake dhe për të luftuar krimin. Sipas Obamës, zyrtarët e inteligjencës amerikane nuk kanë abuzuar qëllimisht me programet e përgjimeve, duke prekur edhe privatësinë, por kritikët kanë të drejtë kur thonë se pa një program të veçantë në mbledhjen e të dhënave, këto të fundit mund të shpërdorohen. Gjithashtu, presidenti amerikan tha se nëpërmjet këtyre përgjimeve është bërë mundur shpëtimi i shumë jetë njerëzish, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në të gjithë botën. Obama tha se sekreti i Agjencisë së Përgjimit nuk duhet të ruhet për një kohë të papërcaktuar, por për një periudhë të caktuar. Sekreti do të mbahet gjatë nëse do të kërkohet nga qeveria e cila do të ketë motive reale për këtë. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka deklaruar se do të vendosë limite për programin e përgjimeve dhe për mbledhjen e informacioneve nga ana e Agjencisë së Spionazhit, NSA, dhe të agjencive të tjera. Gjatë fjalimit të tij ai shtoi gjithashtu se inteligjenca nuk mund të funksionojë pa sekretin, pasi kështu evitohet që njerëzit e spionazhit të jenë objekti debatit publik. Instrumentet e përdorur nga inteligjenca kanë evituar atentate të tjerë terrorist, por është rritur edhe rreziku i invadencës shtetërore. Për këtë motiv, Obama u ka shpjeguar agjencive të inteligjencës që nuk do të mbahen nën kontroll komunikimet e liderëve qeveritar të shteteve aleat, vetëm nëse do të ketë një shkak të rëndësishëm që cënon drejt për drejt sigurinë kombëtare.